Falendrimit të takojnë Allahu Xhelle Xhelaluhu që na bëri të mundur që në këtë ditë të begat, në këtë orë të shënuar dhe në këtë vend me kaq shumë mirësi, na bëri të mundur që të tubohemi, të mbledhemi së bashku dhe të drejtohemi atij me devotshmëri dhe adhurime. Falendrojmë Allahu Xhelle Xhelaluhu që na ka bërë në radhë të parë, na ka krijuar si njeri dhe më pas si krijesën më të lartë, si besimtar tek ai, si nënshtruar tek ai. Dhe e lusim atë dhe i kërkojmë atij në këtë ditë të bekat që ashtu si që jemi mbledhur sot këtu në këtë vend të mbledhemi bashkë me umetin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe të jemi prej banorve të xhennetit. Të nderuar vëllezër, besimtari në jetën e tij të përkohshme të kësaj bote jeton midis tërheqjes së dy poleve, atij të së mirës dhe atij të së keqes. Pra nga një anë duke u tërhequr fort nga mësimet e Kur'anit familar dhe jetës së profetit sallallahu alaihi wasallam, i drejtohet punëve të mira, punët të cilët kërkohet dashuria, kërkohet devotshmëria dhe kërkohet nënshtrimi Allahu xhelle xhelaluhu, dhe si pasojë e këtyre punëve ai fiton knejsinë Allahu xhelle xhelaluhu dhe si përfundim xhenetet e larta. Dhe nga ana tjetër, pre e egos dhe nefsit të ti, lajthitur nga rruga e drejtë e Kur'anit familart dhe traditës profetike, bie në graskën e nefsit dhe të egos të ti, shejtanit të mallkuar, dhe përpasoj bëjmë vepra të gabuara, ku është edhe ajo që Allahu xhelle xhelaluhu nuk dëshiron që të shohë tek besimtari. Për këtë arsye, nga besimtari kërkohet një vëmendje, kërkohet një devotshmëri, kërkohet një përkujdesje, ku dietarët e mëdhej që kanë kaluar në historinë e bukur të Islamit na kanë treguar këtë rrugë, na kanë treguar rrugën e besimtarit në këtë botë, si ajo rruga e cila është e mbushur me pengesa, është e mbushur me gjemba, me gurë e me sprova të ndryshme. Dhe në këtë mënyrë, kur pyet e një mendimtar, një dietar i madh, se si duhet jetë jeta e besimtarit në këtë botë, ai tregon dhe thot: "A keni kaluar ndonjëherë në rrugë që ka gjemba, ka gurë e ka pengesa të ndryshme?" Po thot: "Çfarë keni bër? Jam munduar që të jemi vëmendshëm t'ia anashkaloj të gjitha pengesat, të gjitha gjembat e çfarë më del përpara dhe të eci në rrugën e pastër." E pikërisht thot, kjo është Islami. Kjo është jeta e besimtarit në këtë botë. Prandaj, të nderuar vëllezër, Allahu xhelle xhelaluhu e ka bërë besimtarin që të ketë logjik, të ketë dije, të ketë mendjen në mënyrë që të logjikojë, të vendosë cila është e keqja dhe cila është e mira, cila është puna e gabuar dhe cila është puna që të drejton drejt pëlqimit Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe në momentin që besimtari është vetëdijshëm, është i qartë në rrugën e tij në këtë mënyrë, atëherë profeti alayhi salatu vesselam, ndërkohë që pyetet pikërisht për këtë që quhet në formë tjetër mirësi, el ihsan, kur pyetet nga Xhebraili alayhis salam se çfarë është ajo mirësia më e madhe që mund t'i jepet besimtarit, është pikërisht ajo që unë u mundova ta shpreh me fjalët e mia më sipër, por profeti alayhis salatu vesselam na drejtoi dhe na thot: "El ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Të adhurosh Allahun xhelle xhelaluhu dhe të jetosh në këtë botë si besimtar në formën si kur tashinim Allahun xhelle xhelaluhu tek sa ndodhet mi koka tona dhe na vrojton në çdo moment, na dëgjon çdo fjalë, na sheh dhe na vrojton çdo hap që hedhim në botën tonë, në jetën tonë. Dhe nëse ju nuk e shihni atë që ai ju vrojton, dijeni se ai ju sheh dhe ju vrojton, regjistron çdo punë, çdo vepër dhe çdo gjë që ju veproni në jetën tuaj. Kjo është vetëdijshmëria e besimtarit në këtë botë, që të jetë ai besimtari i devotshëm dhe të jepet ajo mirësia e madhe që profeti alayhis salatu wassalam e quan ihsan. Të nderuar vëllezër, por çfarë e bën besimtarin që të jetë i vetëdijshëm, i vetkontrolluar dhe i përmbajtur në jetën e tij? Në radhë të parë, që të kalojmë dhe të shmangim
Çdo bukuri kalimtare të kësaj bote, por që na largon nga rruga e drejtë e besimit, duhet patjetër që të kemi një arsye të fortë. Cila është arsyeja e fortë? Arsyeja e fortë është të jemi besimtar të devotshëm dhe të fitojmë kënaqësinë Allahu xhalla xhelalu. Dhe kjo si përfundim në botën e përtejme të fitojmë xhennetet e larta. Ky është qëllimi kryesor përfundimtar që besimtari të jetojë si besimtari devotshëm i nënshtruar tek Allahu xhalla xhelalu këtu dhe si përfundim ditën e gjykimit të dalë faqebardh, të dalë i gëzuar dhe i lumturuar me punën dhe veprën e tij përpara Allahu xhalla xhelalu dhe kjo të bëhet shkasja e fitoj xhennetet e larta. Prandaj vet profeti alayhi salatu wasalam na drejtohet dhe na thot el kayyisu men dana nafsuhu wa amila lima ba'd al maut. I mençuri dhe i zgjuari është ai i cili punon në këtë botë për botën e përtejme. Për botën se kur do të dalë përpara Allahu xhalla xhelalu ashtu siç u përmendën në ajetin kuranor ku përmendet ku shihet qartë tabloja e njeriu që do të dalë përpara Allahu xhalla xhelaluhu dhe profeti alayhi salatu wasalam thot i mençuri i zgjuari është ai i cili punon punë të harrit jo vetëm që të dalë i suksesshëm në këtë botë të përkohshme por të fitojë kënaqësinë Allahu xhalla xhelaluhu që kur do të dalim në botën e përtejme të dalim përpara Allahu xhalla xhelaluhu dhe të pyetemi për çdo gjë që kemi bërë për çdo vepër qoftë ajo e vogël apo e madhe ne të kemi mundësinë që faqebardh e koklart të lumturuar dhe të gëzuar ti përgjigjemi Allahu xhalla xhelaluhu për të gjitha veprat e mira që kemi bërë dhe prandaj thot profeti alayhis salam i zgjuari është ai i cili punon vepra për botën e përtejme. Të nderuar vëllezër, tablon e përballjes apo të daljes përpara Allahu xhalla xhelaluhu ditën e gjykimit për të dhënë llogari për çdo vepër Allahu xhalla xhelaluhu e përmend pikërisht në ajetin kuranor që unë lexova në fillim të hutbes time. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Atë ditë kur do të ekspozoheni përpara Allahu xhalla xhelaluhu me veprat tuaja, duke mos mbetur e fshehur asgjë prej gjëje, qoftë kjo e vogël apo e madhe nga punët tuaja, atë ditë kur çdo njeriu do t'i jepet nga e majta apo nga e djatha libri i veprave të mira, ati i cili do t'i jepet libri nga ana e djathë është ai i lumturuar." Dhe çfarë thot Allahu xhalla xhelalu? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Të marrim dhe të shohim pak tablon e besimtarit të devotshëm që do t'i jepet libri nga e djatha. Atë ditë kur nuk do të ketë më ndihmës dhe nuk do të ketë më hije asgjë tjetër përveç ndihmës dhe hijes së Allahu xhalla xhelaluhu. Mbrojtjes së tij dhe asgjë tjetër, ajsa dhe vet profetët do të dalin dhe kur do të shkojnë do të pyetën në një hadith tjetër të profetit alayhi salatu wasalam, se kur do të shkojnë njerëzit do të shkojnë do të kërkojnë ndihmën e profetëve, ato do të thonë nefsi, nefsi. Vetja ime është një vend ku do të ndahet çdo këngë nga i dashuri. Është një vend ku çdo njeri do të shoh veten e tij dhe do të shoh punët çfarë ka bërë, veprat e mira, ato vepra të cilat nëse do të jenë vepra të mira, do të jenë vepra që kemi kërkuar vetëm të mirësinë e Allahut xhalla xhelalu në këtë botë do të dalin faqebardhës sepse do të ekspozohen përpara të gjithëve të tjerëve. Bile në një vend Allahu xhalla xhelalu u thot: "Bëni punë të mira sepse ato do të jenë punë të cilat do të shikohen nga Allahu xhalla xhelalu dhe profeti juaj." Dhe lusim Allahun xhalla xhelalu mos bëjmë prej atyre punëve që do të mbetemi të dëshpëruar. Do të mbetemi kok ulur përpara Allahut xhalla xhelaluhu, profetit ton sallallahu alejhi wasalam, pse jo edhe përpara njerëzve të tjerë. Kjo na bën të vetëdijshëm që të jemi të matur në fjalën tonë, në veprën tonë, në punën tonë. Jo vetëm të shohim hamat, po e them sot këtu sepse nuk na dëgjojnë të tjerët. Po e bëj këtë vepër sepse Allahu xhalla xhelalu e di vetëm atë hasë i fus një tobe mbrapa dhe pendohem edhe falet etj. Të mos e gënjejmë veten tonë me gjëra të tilla. Por të jemi të vetëdijshëm dhe të qartë, të sigurt në çdo hap që hedhim në jetën tonë. Dhe në momentin thot Allahu xhalla xhelalu kur do t'i jepet libri këtyre të gëzuarve nga ana e djathtë, jo vetëm që do të gëzohen, por do t'u thonë njerëzve të tjerë: "Ha umu qara'u kitabiyya, merrni lexojeni librin tim, shifë sa vepra të bukura ka këtu." Do të krenohen besimtarët me punën dhe veprën e tyre. Sa punë dhe vepra të mira kemi në jetën tonë
pa dashur të bëjmë llogarinë gjithë secilit nga ne për të vetë son, duke filluar unë për veten time gjithë secilit që ndodhet këtu. Sa vepra të mira kemi në jetën tonë, ta bëjmë pak llogarinë. Si ai biznesmeni që në fund të muajit ulë dhe llogarit hyrjet e daljes, shpenzimet e fitimet, sa punë dhe vepra të mira kemi në jetën tonë që mund të themi unë me këtë vepër do të krenohem përpara Allahut xhelle xhelaluhu. Sa janë? E lusë Allahun të jenë të shumëta. Pikërisht kjo besimtarë thot, haja u më kara u kitabi, hajti një ledzojnë i punë dhe veprat e mija. Por pse, qëfar e bën këtë besimtarë që tjetë i fituar në këtë ditë? Qëfar e bën këtë besimtarë që tjetë i gëzuar dhe i lumëtëruar me punë në ti? Shikojnë i përgjigjen vjen me i herë pasaj. Inni dhanëntu enni mulaqin hisabi. Sepse unë e dija, ishe i qartë. E dija nuk e harova asë njëherë dhe nuk më bëri asë njëherë mendje që të haroj dhe të anashkaloj, se unë një ditë do të dalë për para Allahu Gjellë Gjellalu Hu dhe do të japë llogari për çdo vepër, punë dhe çdo fjalë, qoftë ajo e vogël apo e madhe. Fe men ja'mel mithqale dherratin khajra jera, o men ja'mel mithqale dherratin shërra jera. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu Hu në surën tin, dhe nëse keni vepruar dhe bërë një punë e vogël qoftë sa një grinc atomike, të hajrë dhe të mirë do të ashini për para Allah Gjellë Gjellalu të vlerësuar, dhe nëse keni bërë të kundër të një pun të keqe, të pa dëshiruar nga Allah Gjellë Gjellalu të vogër, qovë sa një grimës atomike, për sërjetë do të ashikoni për para Allah Gjellë Gjellalu. Inni dhanëntu enni mulaqin hisabje, unë isha vetë dishëm, e dija shumë mirë, nuk e harova kur se si, në gjdo moment, brenda shoqërisë apo i vetëmuar, se unë një ditë do të jap llogari për çdo punë që unë kam bërë. Të nderuar vëllezër, besimtari i drejtohet Allahu Xhelle Xhelalu jo me mendje madhsinë e punëve të mira që ai ka bërë, por me vuajtjet e brendshme për çdo punë dhe çdo vepër të padëshiruar nga Allahu Xhelle Xhelalu. Shikoni koloset e mëdhenj, shembujt më të mirë, shembujt e ndritur të historisë se islamit, duke filluar nga jeta e profetit a.s. deri më sot. Ebu Bekir radiallahu anhu, halife i par i profetit a.s. jo pak por gjatë 23 viteve të profetësis dhe 2 viteve gjysë prafërsisht të periudës që ai që drejtues, halife i gjithë besimtarve pas profetit a.s. ishte një njeri i cili kujdesej për çdo hap të jetës të ti. Jetoj i qartë në çdo punë të tijen, dhe çdo hap i ti ishte tepër i kujdesshëm. Sa që shokët e ti thonë se kaq vite të jetës të ti janë të pakta namazet e falura pa derdhur lotët. Ai shumë sa që një ditë, kur profeti a.s. do të ishte në gjendje tepër të vështirë shëndetësore në ditët e fundit të jetës së tij, dhe ndërkohë që nuk e kishte më mundësinë dhe fuqinë, mundësinë shëndetësore që të dilte përpara në mihrab dhe të falte namazin si imam i besimtarve, do të urdhëroi Ebu Bekrin radhiyallahu anhu: "Murru Ebu Bekrin falyusalli bin-nas." I thotë Aishës radhiyallahu anha: "Shko te Ebu Bekri, shkoja Aishë tek babait." Urdhëroja atë që të dalë për para si imam dhe të falë namazin njerëzve. Sepse kishte kohë që gjemati priste imamin e ndëruar. Kishte kohë që tashmë i kishin vendosur safe dhe prisin imamin ashtu si që për 23 vite me radhë, dilte të falë të namazin, të aprinte. Imami më i ndëruar. Imami që është imam për të gjithë njerëzimin, nuk është imam vetëm për ata që kam brapa. Sallallahu alaihi wasallam. Por Aisha radiallahu anha, çfarë thot? Ja Rasulullah, enna Abi Bekrin rajulun bukaun. O i dërguar i Zotit, ti e di që Abu Bekri radiallahu anhu është njeri i cili loton, qanë shumë në namazin dhe adhurimin e ti. E di shumë mirë që në qovë se e fillon një namaz, nuk ka mundësi që ta qoj dherë në fund nga të qarat, nga gjendja ti shpirtërore. E pra, ky nuk ishte një njeri i thjesht. Ky ishte Ebu Bekri radiallahu anhu.
ai i cili e mbështeti profetin alayhi salatu wasalam, ai i cili udhtoi në vështirësitë më të mëdha me të, por jo vetëm kaq, ai i cili mori edhe barrën pas vdekjes së profetit alayhi salatu wasalam si drejtuesi, si halifja. Të nderuar vëllezër, edhe meqense këta ishin njerëz të cilët ishin emërtuar ose emrat e tyre ishin shkruar tek lista e xhenetlive, përsëri kujdesi ndaj punëve dhe veprave në këtë botë ishte tepër i kujdesshëm. Nuk e di se sa mund të krahasohemi në sot me këta njerëz. Nuk e di se sa mund të krahasohet jeta jonë sot me këta njerëz. Por e lutim Allahun xhelle xhelaluhu që ti marrin për shembull. Unë shoh që sot në xhamat kemi plot të rinj, plot nga ata djelmosha, plot nga ata fëmijë që janë prezent. E lutim Allahun xhelle xhelaluhu që ata të marrin shembull, ndërkohë që sot shoqëria, fëmijët tan po fillojnë të marrin shembull nga Spider-Mani apo gjëra të tjera, këta fëmijë të marrin shembull nga këta njerëz të nderuar. Se si Ebu Bekri ishte fjalë mirë, se si Hazreti Omeri ishte njeri i drejtësisë, se si Hazreti Aliu ishte njeri i butësisë, se si sahabët e tjerë të nderuar ishin njerëz të cilët ishin koloz dhe shembuj të mëdhenj, të moralit të mirë dhe të lartë. Këto le të marrin, sepse vetëm kjo na sjell mirësinë dhe na sjell atë çfarë Allahu xhelle xhelalu është i kënaqur për nesh. Të nderuar vëllezër, Hazreti Omeri radhiyallahu anhu po ashtu ishte prej atyre shembujve që mendonte kohën kur do të ndaje kjo jetë, dhe brenda mundimit të vuajtjes në kohën, në momentet e fundit të jetës e ti thoshte, e si do të dalë për para Allahu xhelle xhelaluhu, a du mundohem vallë të shpëtoj ditën e gjykimit nga ndëshkimi i punëve të këqija. Të nderuar vëllezër, Allahu xhelle xhelaluhu na ka bërë për besimtarve, për atyre njerëzve që zemra është e hapur dhe është ndriçuar me besimin. E lutim Allahun xhelle xhelaluhu që ta mbajmë këtë ndriçim, që të rrezatohet sa më shumë në çdo ditë në vijim dhe të mos behet, dhe të jemi të kujdesshëm për punën dhe veprën tonë, të jemi të kujdesshëm që të jemi prej besimtarve të devotshëm, prej atyre të cilët përkushtohen në adhurimet e Allahut xhelle xhelaluhu jo vetëm brenda xhamisë, por të jemi njësoj, një pasqyrë që tregon të njëjtën veprim dhe të njëjtën gjë edhe jashtë xhamisë. Të nderuar vëllezër, Allahu xhelle xhelaluhu kërkon nga ne një vëmendje të duhur, një vendosshmëri dhe një vullnet të qartë për veprën dhe punët tona, në mënyrë që të largohemi nga punët e liga dhe të drejtohemi vetëm punëve të mira dhe të harit. Kjo është ajo çfarë duhet të bëj besimtari në këtë botë dhe asgjë më tepër. E lutim Allahun xhelle xhelaluhu që në këtë ditë të begat na bëj për besimtarëve të devotshëm, për njerëzve punë mirë dhe për atyre të cilët e kanë frikë atë dhe largohen nga punët e gabuara, nga punë të cilat nuk sjellin gjë tjetër veç se ndëshkimin e Allahut xhelle xhelaluhu, dëshpërimin e tij dhe mërzinë e tij. E lutim Allahun xhelle xhelaluhu që besimtarët e vendit ton të jenë për besimtarëve shembull për të gjithë njerëzin kudo që të jenë.